Është eksakt sa pa. 40 vjet nuk ka rënë asnjë tërmet që të jetë, domethënë më i madhi ka qenë 5.4 në Gjoric, në zonë rurale. Të tjerët kanë qenë më të vegjël. Ky ishte një tërmet shumë i madh. Edhe pa, tërmet 26 tonë. 6.4 rritje. 26 tonë. Dhe që intensiteti është 8-9 ballë, domethënë në zonën epicentrale. Dhe ky tërmet u ndje fort, shkaktoi ankth të njerëzit dhe kjo ngeli, domethënë, sepse njerëzit nuk kishin përjetuar një goditje të tillë të fortë. Ankthi që shkakton tërmeti për ata që kanë ndjesinë, pra që ndjejnë një herë, nuk e harrojnë për tërë jetën. Kjo është arsye, domethënë, që tani njerëzit e dinë këtë dhe dhe erë me një goditje 4.9, 4.9 është një, ne i quajmë domethënë 9.5, e poshtë nuk fillon veprimi, domethënë efekti në godina as në zonën epicentrale. Prandaj aty ku është qendra më e fjalë. Po, aty ku është qendra. Po. Por kjo ka lidhje, atë kjo nuk ka lidhje me atë që prihet në Turqi. Jo, s'kan lidhje.